إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فلندريمت لفدريمت أذريمت حمدي قوف بتم الله عز وجل درسا صلوات السلامت برزمرتا i dërgojmë shëmbulltyrës tonë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së ti, shokve të ti dhe të gjithë atyre të cilët ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit, Allah na bëj prej tyre, amin. Vëllezër të dashur, besimtar, tema të cilën fillimisht do përkujtoja veten time, pastaj me lena Allahu xhelleshanuhu, do t'ju përkujtoj edhe juve, ka të bëj me temën Ai që na mashtron nuk është i yni. Vëllezër të dashur besimtar, Allahu i lartëmadhërishëm e ka bërë haram të madh, pra vepër të ndaluar, rreptësisht në mënyrë të prerë mashtrimin ndaj të tjerëve me të gjitha llojet, format në të gjitha aspektet e jetës së njeriut. Qoftë ai mashtrim për të fituar para, qoftë mashtron për të marrë ndonjë pozit, qoftë mashtron në kualitetin e punës, pra mashtron ke bë kontrat ndryshe dhe kualitetin ja bën ndryshe apo me material ndryshe, qoftë mashtrimi i profesorëve, mësuesve, udhëheqësve. Çdo vepër qoftë e vogël a e madhe, dhe në të ka qoftë edhe sa grimca mashtrim, ta dim që kemi shkel një ndales të Allahut e që është haram i madhë. Për të cilin? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke na këshilluar na thot kështu: Men gashana felejse minna. Kush na mashtron neve nuk është i yni. Pra, mashtrimi është përmendur i përgjithshëm që nënkupton të gjitha format, llojet në të gjitha aspektet e jetës së njeriut. Pra, qofshin ato mashtrime nëse i bëhen shtetit, qofshin mashtrime nëse i bëhen kompanive të sigurimeve, qofshin ato kompani shtetërore, ose akcionare, ose private. Pa marë parasysh, mashtrimin ja bën muslimanit ose jo muslimanit. Pa marë parasysh, ke mashtruar meshkujt, femrat, të vegjlit apo të mëdhejt. Çdo mashtrim, e përsëris, qoftë sa grimca në të gjitha aspektet e jetës së njeriut, pa marë parasysh formën, ta dim që kemi shkelur një haram të madh për të cilin duhet të pendohemi dhe nuk duhet përsëritur më. Të këqijat e mashtrimit janë të shumta, për atë edhe Rabbil Alemini e ka bërë rrëpsisht të ndaluar, edhe për atë që mashtron do të ketë pasoja, edhe në jetën e dunjas, edhe në jetën e ahiretit. Edhe nëse ai për një kohë caktuar me mashtrim bën pasuri apo merr pozitë ose të ndryshme, wallahi o vëllezër të dashur, mos të na shkoj mendja se ai do t'ja shef hajrin. Po edhe nëse i shef një pjesë të hajrit që ja mashtron
syt në jetën e dunjas, në jetën e ahiretit, do të bëhet pishman shumë për atë mashtrim që e ka realizuar. Pra, të këqijat e mashtrimit janë të shumë të ndërto munges e imanit. Pra, qërë thot e pejgamberi a.s. Aj që në mashtron nuk është yini. Pra, aj që mashtron, imanin ende e ka të pa kompletuar. Mashtrimi të dërgon drejt zjarit. Mashtrimi është tregues për shpirt ligësi. A që mashtron, para prakisht duhet ta kesh shpirtin e ligë. Mashtrimi të largon nga Allahu i lartësuar dhe nga njerëzit. Sas Allahu nuk i do mashtruesit, po as njerëzit nuk i duan mashtruesit. Mashtrimi pengon pranimin e lutjes. Shpesh ankohemi i lutemi Allahut për pranohet lutja. Të kontrollojmë mos kemi mashtruar që ne duhet pendohemi dhe të mos ta përsërisim. Mashtrimi e humb bereqetin, po ashtu mashtrimi është shkak shumë e rëndësishme. Mashtrimi është shkak që të kemi pushtetar zullumqar. Nëse kemi pushtetar të padrejt, zullumqar, të korruptuar, një prej sebebeve që i kemi të tillë janë njerëzit të cilët mashtrojnë poshtë e pastaj Allahu ja u sjell edhe udhëheqësit e tyre që të jenë zullumqar. Vëllezër të dashur, të marrim mësim nga Allahu i lartësuar dhe pejgamberi alayhis salam që të pendohemi të heqim dorë nga mashtrimet me të vetmin qëllim se vetëm në atë formë do të jetojmë të lumtur në jetën e dunjas dhe do të jemi të shpëtuar në botën tjetër. Që ta marrim këtë këshill të Allahut dhe të pejgamberit alayhis salam, na mjafton ajeti kuranor ku Allahu thot wailul lil mutaffifin, thot Allahu, mjer për mutaffifinet. Kush janë mutaffifinet që i thot Allahu mjer? Janë mashtruesit në mas, në peshore, han hakun e të tjerve, vjedhin në provime, pra çdo lloj mashtrimi hyn te fjala mutaffifin, për të cilët Allahu xhelleshanuhu ju ka thënë mjer. O vëllezër, nëse të mjeron Allahu për një vepër, vall, a do t'ja shofim hajrin në asaj vepre, kurin e kurës. Lusë Allahun e lartësuar, me emrit e ti të bukur dhe cilësit e ti atë larta, të në mbroj neve, ja Allah, mbroj fëmijët tonë, o Zot, mbroj të gjithë besimtarët musliman nga mashtrimi me të gjitha llojet e tija dhe në të gjitha aspektet e jetës e njërit. Amin. E kulu kauli hadha, estaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina min kulli dhanb. فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم بني استغفار الله جل شأنه